Po shifni mori herë motrat, gratë e familjes që jeni më njerëz të digjenerum e njerëz pa nuk keni për kokë familjes, ta që na shajnë, ne, nuk ka njerëz më të digjenerum se këta. Po lejo se për çfarë, çfarë do bëj? Po ikni, unë e kam terezi, unë kam. Nuk di se sa lek kam, më dhem koka, me i numëru. Në i herë kur i numëroj, më dhem koka. Po ikni, po unë e kam terezi, o burr. Sha punë keni me mu? Familje kam, gru kam, fmi kam, nën kam, bab kam. Si kokra mo. Në Tiron jam, si kokra modës jam, hasmnis kam. Po sha keni me mu, shko e shifni ju punë të ju, ja vlla. Unë hy këtu me tall rrëkoçokun. A kupton? A keni pa që s'kam hy më live? Do thoni lyps, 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 iku në Zvicër, lypi. Nuk hy më live. Se më thoni lyps, vlogu, ka dalë vlogu, na t'ja u tregoj. Jo, mos e trego. Na t'ja u tregoj, ku, si ka, prit. O, na nxorri tabelën pasha kishën e shënoj. Verës. Prej verës. Ku e ka? A ta mbyllë zemra e ta hape edhe herë? Ha? Shife vlogur. Ka dal vlogur, vetëm e shtyp okejn edhe hedh atër. Një minut. Po e mbyll live-in dhe po hy edhe herë, hyn edhe herë.